Raporti mbi tekstet mësimore të historisë i lë pa fjalë historianët. Ditë më parë u publikua raporti Historia e Kosovës në tekstet mësimore të historisë në Kosovë, Shqipëri, Serbi, Maltëzi dhe Maqedoni i autorit Shkëlzen Gashi, i cili qysh në hyrje tregon se u dedikohet hartuesve të teksteve shkollore të historisë nga Kosova, Shqipëria, Serbia, Mali i Zi dhe Maqedonia. Në fakt autori u bën ftesë pa përjashtim të gjithë atyre që tregojnë interes rreth temave të trajtuara. Por raporti ka kaluar në heshtje pavarësisht asaj që nxjerr në pa disa të meta të mëdha të teksteve në fjalë. Ka munguar një debat i mirëfillt dhe asçi ka ardhur në shprehje përfshirja institucioneve relevante, akademia, institucionet e të tjerë, personaliteteve studiuese të historisë apo mësimdhënësve. Arber Vokri, një herë është njëri prej konsulentëve të autorit për këtë raport. Këtë mungesë debati e shef veç në nivelin e institucioneve sepse siç e thot ai, nuk pa debat me përfshirje të institucioneve përgjithse dhe me një qëndrim më të madh të vëmendjes së publikut, nga se debate më periferike ka pasur dhe vazhdon të ketë edhe pse kryesisht larg objektivit të kamerave televizive. Pikrisht për këtë gazeta e re ka provuar që t'i kontaktoj disa nga emrat e njohur të cilët lakohen më së shpeshti nëpër media mainstream ku bëhet fjalë për temat rreth historisë, por përgjigjet kanë qenë të varfra përgjithsisht ose në rastin më të keq kanë munguar fare. John Berisha nga Institut Ali Hadri, një institut i pavarur publik kërkimor shkencor i fushës së historisë, për gazeta e re është justifikuar duke thënë se për këtë raport edhe ne jemi informuar përmes medjave, prandaj edhe nuk e disponojmë për ta njohur mirë se çka shkruan në këtë raport. Megjithatë, raporti në fjalë ekziston edhe në versionin elektronik dhe gjithashtu ky raport u bën ftesë të gjithëve pa përjashtim, gjithë secilit që mund të ketë interes në temat e trajtuara. Por zotri Berisha, i cili siç duket nuk ka njohuri rreth ekzistencës së versionit online të këtij raporti, vion. E dyta, Instituti i Historisë nuk i ka shkruar tekstet e historisë për shkolla fillore apo të mesme. Ndoshta një prononcim adekuat duhet kërkuar nga tekstshkruesit e tyre, Yusuf Bajraktari, Fehmir Xhepi, Frashër Demaj, Isa Bicaj. Po të ishim akteri këtyre raporteve gjithsesi se do të prononcoheshim, nuk kemi se çka të themi për sukseset apo dështimet e të tjerëve, por përpjekjet tona për ta kontaktuar akademik Frashër Demajn, që është një herë është njëri prej tekstshkruesve të përmendur në raport, në mënyrë që ta pyesim rreth raportit në fjalë, ishin të kota. Ndërkaq kolegu i Berishës Shkodran Imeraj nga i njëjti institut Ali Hadri, i cili ka shmangur komentimin e raportit duke u marrë me figurën autorit të civilin e cilson pa kredencial të lë përshtypjen që megjithatë ka një uri rreth përmbajtjes së raportit. Së pari hartuesi i këtij raporti, pseudohistoriani Shkëlzen Gashi, nuk është ndonjë autoriteti i caktuar që duhet të merren çarçet akademike me të, pasi që ai nuk përfaqëson askënd. Thjesht ai një person i cili nuk ka kredenciale që të merret me këtë punë. Andaj nuk dua të komentoj më shumë këtë individ dhe raportin e tij, u shpreh Imeraj. Dërsa raporti vë qartë në pah përputhjet mes historiografive në fjalë, por edhe falsifikimet përkatëse të cilës do pal kjo heshtje historianëve mund të vetë kuptohet. Për këtë Jahja Dranqolli jo vetëm që pranon se një raport i tillë e ka hak një debat të mirëfillt, por njëkohësisht edhe pranon që tekstet në fjalë kanë probleme serioze. Është fakt se çdo intelektual i pa marrë parasysh vokacionin duhet interesuar për tekste shkollore, mirëpo unë nuk jam autor i asnjë teksti të historisë. Madje as nuk kam marrë mundin të lexoj tekstet për të cilat bëhet fjalë. Parimisht në ndonjë rast i kam kritikuar ato duke parë se autorët e teksteve nuk janë kompetent për fushat e caktuara historike. Për shembull, një autor ose disa autor janë përgatitur për periudhën e historisë moderne ose kontemporane, ndërkaq shkruajnë për antikitetin ose për periudhën mesjetare. Shikuar parimisht ato tekste i kam quajtur si dështuara. Kjo ka ngjarë vetëm autorët e Kosovës dhe deri këtu edhe ata të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Kjo duguri e shëmtuar nuk ndeshet te tekstet e Slovenisë, Kroacisë, Bosnjës, Serbisë, Bullgarisë dhe Greqisë. Kjo heshtje nuk i ka kapluar vetëm historianët e Kosovës, kjo duguri i ka karakterizuar dhe ata të Shqipërisë. Armando Hysa, një tjetër konsulent e autorit në këtë projekt, rëndit disa arsye të heshtjes në fjalë, sepse publiciteti është i limituar, përgjithsisht është botuar në media serioze që nuk ngjallin ndonjë debat të veçantë, sepse raporti
Ka pak kohë që ka dalë dhe nuk e di se sa janë vënë dieni autorët e teksteve në Shqipëri, sepse jemi në prag fundviti edhe opinioni nuk është I prirë drejt debateve të thella shkencore, sepse debatet ndizen kur aktualizohen nga opinionistë si Fevziu apo Haxhiu e të tjerë, sepse nuk ka vërejtje nga ndonjë presion konkret nga Turqia apo Greqia në lidhje me këtë çështje. Vetëm atëherë ndizen gjakrat kur ndonjë politikan merret me këtë punë. Arber Vokri ndërkohë shton se ka më shumë se një arsye për këtë. Si të parën, do ta përmendja mos njohje në rëndësisë së historisë nga shoqëria jon, e sidomos nga mediat mainstream. Tek ne historia konsiderohet kryesisht si një lëndë mërzitshme shkollore e ose një material përmes të cilës ndërtohet identiteti ynë dhe formohen botëkuptimet tona. Nuk jepet rëndësi e duhur faktit se ne jemi produkti historisë dhe I historiografisë. Arsye tjetër për këtë mungesë debati, përkitazi me raportin, do e përmendja gjendjen e abnormalitetit konstant të cilin e përjeton shoqëria shqiptare në Kosovë, ku për ditë ka lajme të tmerrshme të cilat kërkojnë debate urgjente, duke nisur nga akuzat e montuara nga pushteti për terrorizëm të opozitës, dyshimet për vrasjet e aktivistëve politik, dështimet tragjike në çdo aspekt të qeverisjes, për shembull, rangimi tmerrues në vlerësimin global të cilësisë arsimit, iniciativa për ndarje në muret të qyteteve me popullsi serbe, rrjepje të pasurisë publike nga oligark politiko-biznesor e të tjerë. Si arsye të fundit, por jo nga rëndësia, po e përmendi panikun që mund ta përjetojnë persona të cilët gjithë reputacionin, pasurinë dhe karrierën e kanë ndërtuar duke qenë gardian të standardit zyrtar të historiografisë. Madje ky panik mund të ketë edhe një burim më të thellë psikologjik, nevojitet një pjekuri shpirtërore për ta braktisur mitin dhe pranuar të vërtetën. Imagjinoje sikur një fëmijë parashkollor tek ushqehet me prralla për një herë ti tregoni se të gjithë e kanë zhgënjur sepse nuk ekzistojnë as babadimri as borbardha. Pavarësisht sjelljes së shoqërisë dhe të institucioneve karshi raportit në fjalë, mund të thuhet me siguri se versioni zyrtar I historisë së territorit të Kosovës e me të edhe I popullit shqiptar është kontestuar shkencërisht dhe në një të ardhme të afër do të hidhet poshtë. Koha për të mësuar nga historia në vend për ta trilluar historinë po afrohet, përfundon Vokri. Shpjegimet, komentimet e periudhave pa mbules faktesh apo falsifikimet siç cilësohen në raport, sipas autorit janë të lehta për t'u identifikuar. Në tekstin Historia 5, që për këtë autor ka Fehmire Xhepin dhe Frashër Demajn në një fragment në një mësim mësimore shkruan: Mësimi në shkolla zhvillohej në gjuhë të huaja, në latinisht, në greqisht dhe në slavisht. Megjithatë, si gjuhë të përditshme, populli fisnik dhe prifterinë vendas përdorin gjuhën e vendit, arbërishten. Nga një dokument I vitit 1332 mësojnë se kishte shumë libra të shkruar në gjuhën shqipe. Pikërisht për këtë periudhë, raporti dëshmon që teksti në fjalë nuk shpjegon që Kosova ishte nën sundimin mesjetar serb, ndërsa disa tekste të tjera ky përkushtim përmendet krejt telegrafikisht. Por rreshtat e veçuar vestiera zhbien në kundërshtim me njëri tjetrin përbrenda njësisë, duke qenë që nuk ka dëshmi rreth gjuhës arbënishtes. Dhe nga ana tjetër vetë autorët thonë se kjo gjuhë nuk mësoi në institucione shkollore të kohës, respektivisht mësimi zhvillohej në latinisht, greqisht dhe slavisht, ndërsa mbetet e paqartë se për çdo dokumenti bëhet fjalë 1332. Përfundimisht tekstet mësimore të historisë herë të vonë duhet të rishikohen për të arritur standardin që kërkon BE dhe institucionet relevante në të cilat Kosova synon të antarësohet, prandaj edhe kjo heshtje historianëve nuk mund të jetë gjatë.